Po ti një sekond. Puna është mos fjala për mostuaj, mostuaj që unë ja fuskoj. Vazdojmë aty po e lajmi mirë po. Tek sheshi, tek e lam ke trafiku, e lam ke parkimi, ke gjitha. Pra me një llogari thjesht po e them se nisa shpart ta thoja. Mesatarisht në për llogaritë që janë bërë i bie që çdo përdorues frekuent i automjetit, pra jo ata që përdorin një herë në muaj apo një herë në javë, po ata që përdorin në mënyrë të përditshme. Të përditshme. Mesatarisht në ditë dhe besoj se ma pranoni këtë se bollata që kalojnë këtu në Azare re e kryejn brenda vetëm një udhtimi kët, shpenzojnë 28 minuta më shumë në trafik në ditë, në ditë. Pra duke llogaritur që në mëngjes deri në darkë. Bijem dakord me këtë si logjik pak a shumë? Minimum, do të thotë 1.5 deri në 1.8 litra naftë në ditë më shumë. Në ditë më shumë. Shumë zohe me 30 ditë. Edhe gje të shkon diku ke 50 pak litra. 90.000 deri në 150.000 lekë. Mesatarisht për të shpjeguar koston financiare. Tani, ky nënkalim që ne po propozojmë, që ka një kosto 4.5 milion euro, unë kam qenë edhe në një studio tjetër ku më kërkua llogari, pse e kemi kosto kaq të ulët. Se nga që janë mësu që janë projekte nga 30 milion, nga 20 milion, nga 24 milion euro kilometri i rrugës, u abitën se si do bëhet nënkalimi me 4 milion e gjysëm euro. Unë po e them, ky nënkalim, përveç se shfryn trafikun, ti kursen qytetit çdo ditë edhe 90.000 litra naftë, edhe 5.000 km trafik në ditë, më, në ditë, në situatën aktuale ku je. Dhe nuk e kuptoj si mundet dikush të jetë kundër këtij projekti në parim, në logjik. Pastaj, shpjegimin teknik, qoftë për pjesën e rampave hyrëse apo dalse, qoftë për nënkalimin, dhe unë po them diçka, jam kundër modelit që është ndjekur deri më sot, që çdo kryebashkiak që vjen shkatron punën e paraardhësit, prish sheshin, hedh miliona euro të tjera për të imponuar qytetit shijen e vet, un po them nuk do preket sheshi, asnjë plak. Bravo, nuk preket për fajin që do i vë tritolin për kur të vinë në pushtet, kështu që për fajin. Për kur e ka thënë Berisha? Kur e ka thënë? E ka thënë ku atëherë sa u bë sheshi, sa u inaugurua. Po s'ka qenë Berisha, na ka qenë bashkë kryetari i opozitës. Po. Ka ngelë ora 97. Sa që pa erdhi me tank. Erdhi me tank e vizionin më Berisha? Jo. Pa se ka ngelë ora 97 më burrë. Ta kishe pyet dje. Kur është bërë sheshi ka qenë bashkë kryetari i opozitës vazhdo. Jo, je shkruaj dhe historive kur kanë qenë 10 vjet që ikën po kanë balë me gjithë ato varja e lem. Benimami ka qenë me tank. Vazhdo. Dakor, e lem edhe kët. Nuk besoj se ka qenë Benimami me tank, po çfarë sigurisht. Kalojmë ke mbetemi ke qytetarët